Në mëzë me kumaren në gjatin dhe familjen e ti. Pra për kumaren Lun Elbasana, basorti Aliridonit. Savamon, deklaj rëmë që jem lash Asam të përpalli E du me kënu në gjatim O për du prave, o për du prave Astore qefi për shëndet në gjatë i familjën e di edhe një rritonit i papaj në tijtje në djani të dhe më dhe për të pëshim Ashtu në gjatë i Ashtu në gjatë i për shëndet një rritonit i papaj në tijtje në djani të dhe më dhe të ro Edhe një rritoni për shëndet kumare në gjatin me familje dhe me vetë. Eh, në gjatë e kajtë e baklaj për po mjetit. Naimi për shëndet në gjatin me familje edhe më shikime no. E po tak në jastritit, djanin e hastritit, djanin e hastritit. E ty po kënë në ardhenin e gjati këtër dët, i jam su me ferisaj, oj në oj me du prave. Oj do me du prave Ose në gjendër i bini O më ty me më mësome Po tak në janë stritni E kini o të stretit në gjatë, pas qa shvajzave,
دیالی رژیمی پر سلیم نسیرید آن سپیچال پر تستی دینه و تستی بید یال بلو درو شیفران دیری دونی پر سلیم نجاتید إلى هاستين في أستريت إلى ليشن نامشن
Olho me achador, acidi toni. Já na vida criaste ti, curte marto tioni, curte marto tioni. Oxalá, oxalá, ne tiat, oh ne suetie, ah suetie. Non c'è di peri e tu gli astriti e ti dai però non togli stasera o togli stasera e di un caio stasera hai te oh bevi de brue come vanno si te diritto di neggia di me crue oh di me crue per me crue oh bevo me te oh bevo me te E povas da io, oh coi de me bebe, oh coi de me bebe. Oi xala de um beijote, e me ofxa nas bebe, lê, lê, lê. Come hanno portato?